Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya rabbi taslimen kathira. Ne vazhdojmë të flasim rreth komitetit bamirës musliman të Shkodrës dhe ceremonisë hapjes së institutit të ri apo qendrës së re apo lokalit a objektit të ri të këtij komiteti, që në vetvete ishte medreseja e Shkodrës e vitit 44 deri në 47, ku drejtor i saj ishte Hafiz Esat Myftia. Dhe natyrshëm që në këtë cikl ligjëratash kemi ardhur tek fjalimi i majtur nga Hafiz Esat Myftia, rahmet past, në këtë ceremoni të shënuar për qytetin e Shkodrës. Në krye të herës duhet të kujtojmë se Hafiz Esat Myftia është i datëlindjes 1911-1975 dhe në shërbimet e shumta që ka kry dhe me cilat është edhe evidentu dhe shqu si një hoxh i nderuar dhe intelektual musliman i qytetit të Shkodrës, është shërbimi i tij si mësues besimi në shkollën fillore të lagjes Dudës në periudhën 1938-1943, pastaj me hapjen e objektit të ri për cilin po flasim, kjo është ligjërata e katërt, ai u caktu si drejtor i kësaj medreseje, pra medreseje së re të Shkodrës, në periudhën 1944-1947, njëkohësisht ai ka shërbyer si drejtor i medresesë së përgjithshme të Tiranës në periudhën 1952-1954. Edhe shërbimet të tjera që kulmojnë edhe me detyrën e lartë të kryetarit të komunitetit musliman shqiptar në periudhën e fundit të tij. Hafizi në vazhdin e fjalimit të tij, pra ku ka fol fillimisht për nevojën e madhe që ka solidarizimi i muslimanëve për të mbështetur njëri tjetrin, për të ndihmuar njëri tjetrin, për të përkrah çështjen fetare, për të përkrah thirrjen islame, për të dëshmuar si njerëz të emancipuar në drejtimin e ndjekjes së vlerave të njëri tjetrit, pasi ka bërë një pasqyrë të mënyrës se si është trashëguar apo si na ka ardhur feja nga periudha e pejgamberit alayhi sallatu wasallam dhe deri në atë ditë, pra nëpërmjet të thirrjes islame dhe nëpërmjet organizimit të rinisë, organizimit të brezit të ri për të qenë dijetarët e të ardhmes. Hafizi thotë se kishte me shku shumë gjatë në arse merremi me thur një nga një të kalumet tona. Pra, fol për historinë tonë, historinë e zhvillimit tonë, historinë e arsimimit të brezave, historinë e zhvillimit të shkencave në përgjithësi në periudhat ku Islami dëshmohej me të madhe gjithandaj në cepat e ndryshëm të botës, është një temë shumë e gjanë dhe e gjatë dhe natyrshëm që do të duhej shumë kohë për ta ezauru dhe nuk arrihet gjanëm. Pastaj thotë se pak nga pak më rrim për të fol për faktin se këtu vendzen fryti i dhanë prej nësh mërënda 50 vjetëve të kaluem. Pra të ashti afrohet edhe në 50 vitet e fundit, ku a i donë të nxjerr në pa rolin e hoxhallarëve, rolin e dijetarëve musliman të Shkodrës në çështjen fetare dhe atë kombëtare. Ku thotë se para të cilëve, pra mbrana 50 vjetëve të kaluam, para të cilëve në kryesi në të mirënjoftunit fetar o kombëtar Ahmed Efendi Kalas, këtu bëhet fjalë për një hoxh të njohur të qytetit të Shkodrës, Hafiz Ahmed Efendi Kalaja, i cili përjardhjen e ka nga familja Kalaja, të zbritur në qytet nga lagja Kala e fshatit Drisht të Postribës. Pra, bëhet fjalë për Hafiz Ahmed Kalan e Shkodrës, jo për Habibin e Tiranës, edhe të dashurin tonë o hoxhën e Xhamis Dine Hoxha. Ahmed Efendi Kalaja, që rrjetë nga familja Kalaja, pra nga fshati Drisht, e në ditarin e ti, Daud Borishi shënon se në vitin 1844, e ka takuar Ahmed Kalan para se të nisej për në Stambol, dhe i ka dhanë një shumë të hollash për t'i bler libra. Dalim pak sa në
disa kujtime dhe disa shënime shumë interesante për personalitetin e hafizit të ndëruar. Bëhet fjalë për vitin 1844. Edhe 100 vjet para fjalimit të hafizit Sa'd Muftis. Kuptohet që Kalaja ishte atje për studime teologjike, por vinte edhe për pushime. Në pranverën e vitit 1846 ndodhej atje. E pas kësaj përvoje, kur u kthye në Adhej, filloi karrierën apo misionin, më mirë me thënë, të imamit, më së pari në xhamin e Lagjes të Nocej. Sot në Nocej natyrshëm ne nuk kemi xhami dhe vakëfi i Noceve është pothuajse i uzurpuar. Por se është mirë me ditë besimtarët, me ditë muslimanët, me ditë qytetarët për hartën e xhamive. Do të thonë çdo lagje muslimane ka pas xhamin e vet. Ka pas lagje që kanë pas edhe më shumë se sa një xhami. Do thotë se kanë qenë të lidhur muslimanët e Shkodrës me shtëpinë e Zotit. Kanë qenë të lidhur me edukimin e fëmijëve të tyre në mejtepet e xhamive tona. Prandaj kur ne ngrim zanin sot edhe e flasim pa ndërprerje për hakun e vakëfit e për hakun e xhamive, duhet me kuptu se kjo është një mision i shenjtë dhe flasim për shenjtëri. Tu nuk flasim për tekat e njënit apo për interesat e tjetrit. Këtu flasim për zhvillimin e thirrjes islame. Dhe në qofë se ne nuk i dalim për Zot kësaj thirrje, natyrshëm që hymë në kategorinë e hipokritëve, e parazitëve, që pretendojnë islamin, por se janë si një tullumbace boshe për brenda. Pra ne sot nuk ka nevoj për pretendime të shumta, për fjalë të mëdha, nuk ka nevoj për tekat e njënit apo për tekat e tjetrit, por ka nevoj për shumë punë dhe për shumë angazhim për të shërbyer kësaj thirrje të shenjtë islame. Mbollma me gjatë këtyre 30 viteve kemi ndëgjuar, kemi pa njerëz që dojnë merita, njerëz që po nuk u përmend emri, bëhet kiameti. Mbollma me këtë frymë të mrapsht e me këtë frymë parazite e me këtë frymë që natyrshëm nuk lidhet me udhëzimin dhe edukimin islam. Kjo është fryma hipokritëve. Kjo është fryma tamam e nifakut. Munafikët e kanë pas zakon me umbur edhe në kohë pejgamberit alayhisallatu wasallam kanë dashur me umbur gjithandaj, por mos me bë asgjë me u përmend me të madhe, por mos me pas asnjë kontribut. Është shenjë e atyre që do të nënshkohen ditën e gjykimit me ba edhe me e përmend gjanë e bame. Të dashurit e mi, ne sot jemi të ftuar me kontribu gjithë se cili me sa të kemi mundësi për fejnë Allah subhanahu ta'ala, me krytë ullun edhe me gojtë myllun. Si kur se kemi përsrit dhe e themi shpeshjer, nuk kemi nevoj me në thanë askush falemnerit, e nuk kemi nevoj me në adit askush, por kemi nevoj me upa gjurma e kontributi e shërbimi i unë për të mirën e kësaj feje të madhnushme islame. Në gjitha format, kemi sot medrese, kemi sot gjami, kemi sot kurse fetare, kemi sot aktivitetet të panumërta, kemi sot botime, kemi sot një shumësi aktivitetesh dhe veprimtarish të ndryshme të cilët i shërben thirrjes islame. Po kemi edhe mangësi të panumërta, kemi nevojë për të zhvilluar më tepër, kemi nevojë për sa e sa projekte për të realizuar që natyrshëm kanë nevojë për ndihmën e bamirësve në mesin tonë. Pra, e kemi thënë dhe e përsërisim, ne nuk duhet me ndajt dhe me prit se kush po na sjell diçka nga jashtë. Ne duhet me promovu të mirën brenda për brenda nesh. Ditën e djeshme kisha në zyre një djalë të ri. Subhanallah, e mira nuk shuhet asnjëherë në këtë tokë dhe në këtë vend. Dhe aty ku ka besim dhe ka sinqeritet, e mira vazhdon edhe përhapet. Dhe erdhi tek ne për të sjellë zekatin e pasunisë të tij. Subhanallah, kur themi zekatin e pasunisë, zekatin e fitimit të halalit. Dhe unë e di sa i njeri ka punu dhe punon për vitet e tana me djersën e balit. Jo pun të dyshimta, jo pun të harameve, jo pun të e zulumeve. Dhe erdi dhe soli zekatin e ti dhe po fliqim për vlerën që ka promovimi i dhanjes e zekatit dhe për hapjes e bamirësis në mesin tonë. Në mënyrë që projektet tona edhe interesat e thire son islame t'i mbulojmë vetë, t'i garantojmë vetë, t'i dalim për Zot vetë, që na vjen për jashtë, për e vlezërve tanë, anë e mbanë botës, Allahu i shpërbleft, i vendosim mimikokat tona, i falenderojmë me të madhe, u shprehim mirë njohje me të madhe, nuk e mungojmë asë njëherë, e fjallin e mirë, por se duhet me u angazhu vetë, aja një djali ri vjen edhe sjell zekatin. Mram, me mërë në telefon një vëllai i dashur, një subhanallah, djali ri, po që Allah subhanahu wa taala i ka dhënë marsi dhe ka punu dhe ka fitu me djersën e balit.
dhe më thotë që jam I gatshëm, që një prej punojësve ta marrë përsipër pagën e tij për periudhën e një vitit. Subhanallah, edhe thotë nuk du që as me e ditë ai për mua dhe as me u përmend emri, po kjo të ngjelet mërënda përmërënda në shpra si një loj e mbështetje për aktivitetin edhe për gjatërin e fesë islame në të gjitha format e mundshme. Ja sot kemi falenderu dhe falenderojmë kontributin e shoqatave tona që janë gjetë, vazhdojnë të sjellin ndihma ekonomike, ushqime, veshmathje, orendi për të kalu dimnin në zona ku ka acar dhe ka dëbor, në zona ku ka përmytje. Sot kemi bën një shpërndamje shumë të dobishme në zonën e rrushkullit, para disa ditve po ashtu në një zonë tjetër, para disa ditve një shoqat tjetër në zonën e pukës e kështu me radhë. Pra, e rëndësishma është që promovimi I të mirës edhe nxitja e bamirësisë me u bë më të madhe të dashurit e mi. Dhe mos me hezitu asnjëri prej nesh me thanë që unë nuk mundem, të gjithë kemi mundësi, të gjithë mundemi. Kemi pa dhe dëgjojmë edhe sa I gëzuam jam për thirrje që bën disa thirrje që bajnë imam ton në zonën e Postribës, në zonën e anës Malit, në zonën e nën Shkodrës, në zonën e Mjedës, Gurit të Zi, Barbullushit e kështu me radhë, thirrje që bajnë për të ndihmuar njerëz në nevojë. Thirrje që bajnë për të rregullu një çati apo një shtëpi apo një mur të dikujt që është me 1000 halle, edhe askush nuk I vjen në ndihmë. Këto janë virtyte të njerëzve me zemër të madhe. Këto janë virtyte të njerëzve që janë të lavdruar tek Allahu subhanahu wa taala. Sa e sa njerëz besimtar që nuk duan më përmend emrin, që kontribuojnë për jetimin, që kontribuojnë për familjen e nevojë, që kontribuojnë për botimet, që kontribuojnë për aktivitetin e rinisë e kështu me radhë. Pra, po flasim për një frym e cila ka ekzistuar dhe shoqëri Zotit trashëgohet, por se ka nevojë me u rritë dhe më tepër sensibilizimi dhe me u rritë dhe më tepër kjo thirrje dhe kjo frym në mesin tonë. Ne nuk mund të lëmë pa përmend dhe pa ja kujtu edhe fëmijëve tanë për besimin e madh që kanë pas tregtarët e Shkodrës, tregtarët musliman të Shkodrës që ndanin zekatin. Thuhet një rast që Shkodra e dinati edhe janë me emrat të caktuar, me emrat të përmendur për një rast në zonën e Beqisenit ku lajmërohet një prej tregtarëve të Shkodrës të kësaj zonës tonë që dugaja e tij është po digjet sepse ka rast zjarr në Beqisen. Ai thotë dugaja ime nuk djeget. Po të thunë ka rast zjarr ashtu banami. Ai thotë jo, sepse unë ndaj zekatin. Edhe unë më bindem se Allah subhanahu wa taala nuk e djeg një pasuni të cilës I ndahet zekati. Subhanallah. Njësë të befasohet dhe thonë, kjo nuk është normal. Dhe kur shruhet zjarri, dugaja e ti, dyqani ti, është I pa prekon. Këtë e në dëshmi. E sa, dhjetra, qindra raste, që trashëgohen edhe në gojdhanat e gjyshërve tanë, po që janë të shkruara në libra të ndryshëm të historisë sonë edhe vlerave që trashëgohen në përmjet botimet të ndryshme. Pra nëjtë dashurit e mi, është momenti që teksa kujtojmë këta burrat e urtë, e teksa kujtojmë fjalet e tyne, mi u rikthy traditës tonë, mi u rikthy trashëgimisë tonë, dhe mos me nëjtë vend numro, mos me pa njëni tjetrin, mos me pa se që apo ban tjetri, ti që ban për fejnë tane. Me është sa ke mundësi, nuk të kërkohet diçka e caktume, aja qështje e vullnetit dhe e zemrës tane. Askush nuk vjen me thanë se pse s'ke dhanë. Askush nuk vjen me thanë se ti nuk vlen se ti s'ke dhanë. Jo, ti vlen, edhe kur nuk jep. Besimin e ke me Allahun subhanahu wa taala, jo me mu, edhe jo me njerëzit. Asnjëherë nuk duhet më ra preje para gjykimeve të njerëzve. Ky tha, ai më pa ushtremt, ai mendoi, ai tha, le të thon çka të don. Le të thon çka të don. Ne nuk e kemi llogarin ton me njerëzit. Ne e kemi llogarin ton me Allahun subhanahu wa taala. Prandaj edhe atë çfarë bëjmë si që thotë Allah subhanahu wa taala në Kur'an, atë që ju e jepni, e bani për vetën tuaj. Dhe do t'a gjeni të mirën e saj tek Allahu. Pra nuk humbet asgjë tek Allahu azza wa jall. Atë që ti nisesh me e dhanë për fejën tënde, ajo mbrin tek dora e
Zotit tënë para se të mritek dora apo tek institucioni apo aty ku ti do ta vendosësh atë. Subhanallah. Kjo është nga bereqeti I përmendjes së Hafiz Ahmed Kalas që ishte prej euliave të Allahut Azza wa Jell. Dhe jemi japim një rast në një prej luftrave dhe betejave ku I kishte dalë për të mbrojtur Trojet edhe qytetin e tij dhe zonat e tija. Shohim një mrekulli që I ka ndodhur atij njerëz, sikurse shkruhet edhe transmetohet në librat e historisë. Një situatë kritike u krijuar me rastin e luftës turko-malazeze në vitin 1862. Grupi vullnetarëve shkodran që shkuan në Kërnicë pas një betaje të përgjakshme pësoi humbje të ndjeshme. Në këtë kohë u shkrua në vranin dhe epopeja e Osukukës aktivet muhuesi të cilit u shndrua në legjendë. Në këtë vit, pra 1862-shin, shkodranët morën pjesë edhe në një aksion tjetër luftarak në zonën e Shpunzës, ku disa herësh janë zhvilluar përleshje të forta. Këtë radhë në betejën për mbrojtjen e Katunit të Ri, në krye të vullnetarëve, u vu Hafiz Ahmed Efendi Kalaja. Sepse e kemi thënë dhe kemi përmend, Hoxhallarët tanë ju kanë prej njerëzve kur ka kenë puna dhe për me mbrojt vatanin. Kur ka kenë koha, ka dhe ka kenë në diskutim jeta apo vdekja. Kanë shkuat jetë për me ra shahid. Kanë shkuat jetë me bëha gjihadin e shajt të mbrojtje së vlerave, e mbrojtje së shenjtërive të tyne, e mbrojtje së tokës të tyne. Prandaj, është momenti me ri përsëri dhe me I thanë edhe atyne që nuk ju mbushen mendjet se Kurani I ka frymëzu dhe I ka eduku dhe I ka mëku dhe vazhdon ta baj njerëzit për të qenë elitar në çdo drejtim dhe çdo fushë të jetës. Është hera dy që I njëti hoxh brenda një harku kohor jo të gjatë, pas 8 vitesh, na shfaqet në ballë të luftrave përsëri kundrual rrezikut sepse për të dashuria për vatanin ishte një me idealin fetar. Këtë mbështetin edhe vargjet popullore kushtuar kësaj lufte. Molla Ahmed Efendia, Gajeret Bani me Shkodran, Ulqinaku e Hasbia, pra vullnetarët, I kërcyen Tabes anë për anë. Thuhet se në një moment dekurajimi të luftëtarëve, ai ditit të zotroi situatën dhe I bani një thirrje duke thënë se ai që vdes sot për vatanin I ka të qelun a dyrët e gjennetit. Subhanallah. Dhe një moment që mund të përfshihet në ato kerametet, pra ato mrekullit me cilat Allah subhanahu wa ta'ala e mbështeti këte eulia për euliave të ti, thuhet se në luftën e Shpunzës, malazest po qëllonin me artilleri dhe rrezikoi të hidheshin në erë arkët e municionit. Hafiz Ahmed Kalaja, pa ju tremur syri, shkoi të ul pikërisht mi arkat, e municioneve. E kur gjylët binin rreth e rrotull dhe ushtarët shikonin me ankth se kur mund të ndodhte katastrofa, pra të shpërthente, ai dhe kret municionet, mëderrizi indiferent nuk tundej nga vendi. Dhe çdo gjylë që I kalonte mi kokë shoqëronte me një buzëqeshje mos përfillse. Subhanallah. Tan disa leximë nga libri në kujtim të brezave të nderuarve rahmetlive profesor Faik Luli, profesor Islam Dizari dhe të nderuarit zotnin e Zhmim Pushati që urojmë shëndet dhe jetë të gjatë. E atëherë Hafizi thotë se këtu zënë vend fryti I dhanë prej nesh mërëna 50 vjetëve të kalum para të cilve në nënkërësine të mirë njofëthunit fetar o komtar Ahmed Efendi Kalas që përmend me ca gjana për te për ciptazi qyteti I jonë lashemullin për të dishru. E, po si Hafiz dhe si Molla Ahmed Kalaja është Hafiz Halil Gavoqi, është I biri I tij, Haxhi Hafiz Suleiman Gavoqi, është Sheh Ali Krunja, po janë hoxhallarë të tjerë. Hoxhallarë të shumë të cilët kanë marrë pjesë në mbrojtjen e Shkodrës në vite të ndryshme, para 12-s edhe pas saj. Kanë marrë pjesë në luftën e Koplikut, kanë marrë pjesë në luftën apo betejën e Bërdicës kanë marrë pjesë, kanë qenë aty të pranishëm dhe kanë nxitë njerëzit. Emra pa fund, hoxhallarësh, imamësh, mudërrizësh, besimtarësh, të cilët kanë qenë aty për hir të Allahut, për të rujt tokën e tyne dhe për të rujt shejtërit e tyne.
ashtu sikur se nxit e feja e jonë islame. Ishte koha që hoxh dhe popull në bashkëpunim të ngushtë me njëri tjetrin I kishin heg vërfnin fes, moralit dhe ekonomisë. Do të nalim në këtë pikë sepse koha nuk na lejon të vazhdojmë më tepër dhe un jam shumë I gëzuar kur na mrin koha sepse inshallah taala me përmendjen e shembujve të mirë të këtyre hoxhallarëve dhe dijetarëve tan të shuar zbret mëshira Allahut për ne dhe zbresin bekimet e tij për ne I kujtojmë për të mirë dhe inshallah taala bëhen shembull për çdo secilin prej nesh për të kthy sa më mirë dhe sa më tepër tek origjina e besimit dhe nxitja e fesë për të ecë përpara. Allahu ju dashur ju pasë mbrojtjen e tij, ju lamanit në dorën e tij, dhe nëse kemi jetë dhe mbarësi, të vazhdojmë ditën e nesërme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.